Shkëlqësisë së saj Dr. Vjosa Osmani Sadriu dhe presidentes së Komisionit Evropian, shkëlqësisë së saj Ursula von der Leyen, presidentet do t'i keni adresim për media. Ju njoftoj që do t'jenë 2 pyetje për presidentën Osmani dhe 2 pyetje për presidentën von der Leyen. Zonja presidente. Faleminderit shumë, nderuar presidente e Komisionit Evropian, zonja Ursula von der Leyen, të nderuar anëtar të delegacioneve, të nderuar përfaqësues të mediave, të dashur qytetar. E dashur Ursula, mirë se jeni rikthyer në Republikën e Kosovës. Për ne vërtet është gjithmonë një kënaqësi e veçantë t'ju mirëpresim në shtetin tonë. Dhe me këtë rast dua që të shpreh përgëzimet e mia në emër të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës për rizgjedhjen tuaj në krye të Komisionit Evropian, që është një konfirmim i qartë i leadershipit tuaj personal dhe i vizionit tuaj për një Evropë të lirë, të bashkuar dhe në paqe. Siç e theksova edhe përgjatë takimit tonë, pres me padurim që ta vazhdojmë bashkëpunimin e shkëlqyer që kemi ndërtuar përgjatë viteve. Të nderuar të pranishëm, vizita e presidentës von der Leyen vjen vetëm disa ditë pas miratimit nga Komisioni Evropian i agjendës së reformave për Kosovën. Ky është një lajm jashtëzakonisht pozitiv për vendin tonë. Këta hapa konfirmojnë përkushtimin e BE-s për ta ofruar rajonin gjithnjë e më shumë drejt integrimit në BE, e po ashtu shërben si një motiv shtesë për të punuar akoma më shumë për të ardhmen tonë të përbashkët në familjen e Bashkimit Evropian. Padyshim se rruga deri këtu nuk ka qenë e lehtë, por ja ka vlejtur. Prandaj ne mezi presim që të zbatojmë reformat që janë pjesë e këtij plani dhe të përfitojmë sa më shumë nga kjo mundësi në muajt dhe në vitet në vijim. Agenda e reformave për Kosovën është fokusuar në 5 fusha prioritare: ekonomi, siguri energjetike, punësim, tërheqjet investimeve si dhe fusha tjera, dhe parashikohet që deri në fund të vitit 2027 Kosova të përfitojë deri në 882 milion euro nga fondet e Bashkimit Evropian, pas zbatimit të gjithë hapave të reformës që janë parashikuar në agjendën e reformave. Respektivisht, Kosova do të jetë përfituesja më e madhe nga kjo paketë për kokë banori. Kjo do t'i jap shtytje zhvillimit socio-ekonomik të vendit tonë dhe do të na ndihmojë drejt parafrimit gjithnjë e më shumë me vlerat dhe objektivat e Bashkimit Evropian, për të cilat Kosova vazhdimisht ka treguar përkushtim të lartë. Republika e Kosovës shquhet për parafrimin 100% me politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian. Mbështetja jonë për Ukrainën, përmes dërgimit të armëve, trajnimeve ushtarake, ndihmës humanitare dhe mbështetjes politike për sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës, është vetëm një shembull i angazhimit ton për paqen dhe stabilitetin evropian, si dhe për vlerat për cilat bashkë me presidentën von der Leyen po punojmë çdo ditë. Duke qenë shteti i parë në këtë rajon që ka miratuar sanksionet ndaj Rusisë, Republika e Kosovës ka dëshmuar se parafrimi me politikat e sigurisë dhe mbrojtjes së BE-s dhe me politikën e jashtme të BE-s nuk janë vetëm fjalë, por vepra konkrete. Megjithatë, është fatikeq për sigurinë në gjithë rajonin tonë, por edhe për vetë luftën e drejtë të Ukrainës, që në Ballkanin Perëndimor një shtet vazhdon të jetë sateliti më i fortë i Rusisë në Evropë, e ajo është Serbia. Shkoha e fundit që vendosmëria që BE-ja ka treguar në raport me Rusinë të tregohet edhe ndaj satelitëve dhe shërbyesve të Rusisë në rajonin tonë. Kjo në veçanti është me rëndësi sa i përket përgjegjësisë së Serbisë për aktin e agresionit ndaj Kosovës të kryer nëpërmjet forcave paramilitare terroriste në shtator të vitit kaluar, gjë që sipas shtëpisë së bardhë ka pasur për qëllim të destabilizojë jo vetëm Kosovën, por të gjithë Ballkanin Perëndimor. Kosova në anën tjetër po dëshmon vazhdimisht qasje konstruktive dhe po vepron në frymën e fqinjësisë së mirë, duke respektuar shtetet tjera të rajonit, duke avancuar çdo ditë në sundim të ligjit dhe duke mbajtur sistemin më të avancuar kushtetues në të gjithë kontinentin evropian sa i përket të drejtave të pakicave. Andaj sot kemi nevojë që Bashkimi Evropian t'i vlerësoj
dhe t'i njohë këto arritje. Rrjedhimisht është koha e fundit që edhe masat e padrejta ndaj Kosovës të largohen përfundimisht. Përveç se të padrejta, këto masa po dëmtojnë drejt për drejt qytetarët e Kosovës pa dallim dhe kanë dëmtuar edhe vetë procesin e dialogut duke e bërë atë tërësisht të pabalancuar, të pabarabartë dhe të pa kredibilitet. Heqja e masave është reflektim i nevojave të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, gjithë komunitetit biznesor, por do të ishte edhe përgjigje ndaj plotësimit të parakushteve që vetë BE-ja i kishte vënë në raport me Kosovën sa i përket këtyre masave. Ne kuptojmë që procesi i vendimarrjes është kompleks sa i përket shteteve anëtare dhe jemi falendërues për propozimin e Komisionit Evropian që të hiqen këto masa. Shpresojmë që sa më parë që do të merret një vendim i tillë nga i cili po e përsëris përfitojnë vetëm e vetëm qytetarët e Kosovës pa dallim etnie. Kosova vazhdon të shquhet si shembull i demokracisë në rajone përtej. Këtë nuk e themi vetëm ne, por e paraqesin edhe raportet më kredibile ndërkombëtare. Kjo nuk do të thotë megjithatë që nuk kemi sfida para vetës dhe që kemi arritur gjithçka, por përkundrazi që duhet t'i njohim të arriturat dhe të njëjtën kohë të investojmë edhe më shumë në reforma, qofshin ato në fushën e demokracisë të sundimit të ligjit, qofshin ato në fushën e ekonomisë, e njëkohësisht të vazhdojmë të punojmë për së afërmi me aleatët tanë të sigurisë, me shtetet anëtare të BE-s, me shtetet e NATO-s, për çështje që duhet të koordinohen sepse janë në interes të Republikës së Kosovës. Ne shpresojmë dhe besojmë shumë shpejt që edhe aplikacioni i Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian do të marrë trajtimin e merituar. Fare në fund, zonja Presidente e Komisionit Evropian, e dashur Ursula, më lejoni të theksoj se Kosova do të vazhdojë të mbetet e paluhatur në përkushtimin e saj drejt së ardhmës në familjen e shteteve anëtare të BE-s, duke forcuar rolin ton si një partner konstruktiv në rajon, duke avancuar vlerat tona demokratike dhe duke fuqizuar gjithnjë më shumë pozitën dhe potencialin ton ekonomik. Për Kosovën, syt janë ka BE-ja, sot mot e përherë. Faleminderit. Thank you very much, Madam President. Thank you very much for welcoming me back here in Priština. Thank you, dear. Thank you. Again, Madam President Vjosa, thank you very much for welcoming me back here to Priština. We had an excellent meeting and we discussed the progress made by Kosovo on its EU-related reforms. Your efforts have already led to a major success, and that is the visa-free travel regime. I remember very well how rightly so intense the wish was to get to this goal. You've made it. You've made it. Since January, the people of Kosovo can travel to the European Union without a visa, like all citizens of the region, and this shows how much we can achieve when we work together. So congratulations again on this big success of yours. Dear Vjosa, I know that over the past years, Kosovo has worked hard to strengthen democracy and the rule of law with big success. You have just described the progress. And I want to assure you and the people of Kosovo that in my second mandate, the enlargement will be staying top of the agenda. It's for me very important, one of the top projects, and therefore we will work very closely together to move forward on that matter, because I'm committed to a future where all 6 Western Balkan partners are part of our union. We have now all the necessary tools and instruments in place to make it a reality, and I want to stress specifically one initiative you mentioned also, and this is the growth plan. The growth plan for the Western Balkans is designed to bring the region's economies closer to our single market and to gradually integrate it in our single market. And we know that the big success of enlargement is always not only the political agreement, the sharing of values, the push forward for democracy and the rule of law, but also the
economic prosperity that we see or saw in the countries that joined the European Union. And here now we move forward in a different way, that we say we open already sectors of the single market now to our Western Balkan partners, so that companies from Kosovo, for example, can access the single market. For that, we need reforms to have a level playing field, but these reforms will be accompanied by additional European investment. It has been a year since we started the discussion, and most Western Balkan countries have their reform agenda ready. So does Kosovo. And I must say, Kosovo has done a great job on this reform agenda, so congratulations to you and your team for delivering on this one. Now we should be able to start with the pre-financing of more than 60 million euros, which could be released already before the end of the years. Overall, as you said, more than 880 million euros are available for Kosovo under the growth plan. So I think this is a typical project where we look at Kosovo and the relationship to the European Union. It's in our hands to make it happen, to move it forward, and the first steps are already very promising. In this context, I also warmly welcome the agreement that was found 2 weeks ago at the Berlin process to unblock the common regional market in the Western Balkans, also very important for the prosperity of the Western Balkans. This agreement lifts restrictions on exports from Serbian goods into Kosovo. We have also discussed the European funding for the new X-ray scanners. They will be used to screen these goods, that is important, before they enter your market at the crossing point. So all this is excellent news, because these are concrete steps towards the European Union and normalization. I congratulate you on the constant determination, the stamina you have, and the will you show on this path forward toward the European Union. I am convinced that we will continue both together this success story, and thank you again for hosting me here in Kosovo. Faleminderit shumë, Presidente. Thank you, Madam President. Tani hapim për pyetje nga gazetarët. Ju rikujtoj që kemi kohë vetëm për 2 pyetje për Presidentën Osmani dhe 2 pyetje për Presidentën von der Leyen. Mirdita, Besnik Tahiri, Klan Kosovo. Madam President von der Leyen, my first question is on the measures that the European Union is having against Kosovo, and it seems to be that it's not delivering also on the granting the candidate status, even though the bid was given almost 2 years ago. When the European Union is going to deliver on these 2 things? And my second question is, how did you felt yesterday in Belgrade when you found out that while you were meeting President Vučić, the Prime Minister of Serbia, Vučević, was having a meeting with the minister coming from Russia, which is under the EU sanctions because of the Russian aggression in Ukraine? Thank you. So for me was a clear message that the President of the Republic of Serbia was hosting me, and before that the Prime Minister of Poland and of Greece, instead of being in Kazan. A very clear message was sent, and that is good. On the first part of your question, it's very important that we work together hand in hand. And as I said, we very much welcomed, for example, the opening of the border, but also the CEFTA progress that has been done. And building on that, I think we have to work on further steps so that we get to a point where we are able to have the lifting of all measures. This will also help convincing the member states, because as you know, the member states also have to give their consent to every single step. So the 2 of us are very determined to find all the necessary means and steps forward that we achieve our common goal. For me, it's important to look at Kosovo, our partner,
and to describe and make possible the path into the European Union. This is our common project. We are totally committed to that one, and you can count on me what that is concerned. Thank you, Madam President. Kosovo Joci, Euronews Albania. I have a question for Ms. von der Leyen. When the European Commission approved the agenda, the reform agendas, it was said that for Kosovo and Serbia there will be specific preconditions in order to benefit from this agenda. So I want to know exactly, would the association of Serb municipality be a precondition for Kosovo in this regard, and what will be the preconditions for Serbia? Thank you. So the Ohrid agreement is crucial and it's important, and we all know that, all committed to it. So commitment means over time delivery. That is important, but I think it's also a very good sign that we are able to have the pre-financing before the end of the year. The 60 million I was just announcing. So this shows that step by step, I think we're going to move forward together. For me, it's very important to open the door of the single market in specific sectors for Kosovo companies, because this will be of benefit for both sides. It is of benefit for the single market of the European Union, but it's of course of benefit for the economy of Kosovo. Faleminderit, vazhdojmë me pyetjen për presidentën Osmani. Atëherë faleminderit dhe në Hari Sufi gazetarën tonë. Ne kemi një pyetje për presidentën zonja Osmani. Sot do të ketë rol pozitiv ndarja e këtij buxheti pra nga Komisioni Evropian për shtetin ton në aspektin ekonomik. Dhe atë do të ndikon ndoshta kjo edhe tek masat të cilat I kemi ende nga Bashkimi Evropian. Faleminderit. Si që përmendi edhe presidentja von der Leyen, pjesa e parë e mjeteve që do disbursohen dhe do t'i japen Kosovës, rreth 60 milion, para përfundimit të këtij viti, kryesisht do t'i dedikohen projekteve të cilat e fuqizojnë sektorin privat, e fuqizojnë komunitetin e bizneseve. Dhe duke e ditur që edhe vetë motori I zhvillimit ekonomik të një shteti është pikrisht komuniteti I bizneseve, është pikrisht sektori privat, kjo ndihmë do t'jetë një shtytje përpara edhe për krijimin e vendeve të punës, por njëkohësisht edhe për thithjen e investimeve të jashtme. Sa më shumë që kemi suksese të bizneseve këtu për brenda, aq më shumë kjo nxit edhe investime nga bizneset nga jashtë. Pra që mendoj që do të shohim benefitet e kësaj pakoje të parë prej 60 milionësh me njëherë, shumë shpejt, në disa muaj. Në anën tjetër, kjo nënkupton edhe vende të reja të punës. Për rinin, për gratë, akoma ekziston një përqindje shumë e lartë e inaktivitetit sa I përket grave, kështu që ne duhet të sigurohemi që ofrojmë vende të reja të punës me paga të mira për gratë në mënyrë që edhe vetë tregu I punës të përfitoj, edhe vetë ekonomia e vendit tonë të përfitoj nga një angazhim I tillë. Pra në përgjithësi do të jap shtytje zhvillimit socioekonomik të vendit tonë. Është shumë e rëndësishme që ne të punojmë bashkarisht me presidentën von der Leyen, e cila është aleate e madhe e Kosovës, edhe për t'i bindur shtetet tjera anëtare që të hiqen masat, sa më shumë që punojmë bashk, besoj që aq më shpejt do të largohen ato në tërësi. Natyrisht që ne besojmë që ato s'është dashur fare të vendosen, por megjithatë realiteti është që janë këtu. Tani duhet të punojmë së bashku me partnerët tanë që ato të hiqen dhe Kosova, natyrisht duke u varë edhe nga vetë zbatimi reformave që I kemi premtuar, të përfitoj gjithë shumën prej 882 milionësh që është në dispozicion të Kosovës nga kjo pako. Kështu që ka mundësi të shumta për zhvillim dhe ecje përpara, por natyrisht duhet të tregojmë vullnet të hekurt në këto procese që janë jashtëzakonisht komplekse dhe të bindim edhe ata pak partner që mund të kenë ndonjë dyshim rreth asaj se sa e meriton Kosova që të ecën përpara. Faleminderit zonja presidente, vazhdojmë me pyetjen e fundit.
Hi everyone, I'm Vjosa Cerchini, journalist from Deutsche Welle, the German TV station. So I have a question for the President of Kosovo. Did you discuss today about the Russian influence in the Balkans with Ms. von der Leyen? And Ms. von der Leyen, what kind of help, how can basically help EU Moldova in the elections in the next days to not let Russia interfere the elections there? Thank you. Would you like? Sure. A doni t'ju përgjigjem shqip apo po? Natyrisht që kjo është një ndër temat që e kam shtruar në takimin tonë, është e paevitueshme, sepse në radhë të parë është shumë me rëndësi që shumica dërmuese e shteteve të Ballkanit Perëndimor janë përafruar në tërësi me politikat e BE-s sa i përket sanksioneve ndaj Rusisë dhe politika tona në raport me Ukrainën. Kjo sepse fitoria e luftës në Ukrainë jep pastaj shembull edhe për rajonin tonë. Rreth asaj se a do të lejohet një shtet më i madh, hegemonik, të shkatrojë shtetet e tjera përreth apo jo. Dhe ky është një shembull që është jo vetëm në kundërshtim me parimet e rendit botror në përputhje me të drejtën ndërkombëtare, por është edhe një shembull që shkon kundrejt demokracive që ne i kemi ndërtuar me shumë mund dhe shumë sakrificë e të cilat ne duhet t'i mbrojmë bashkarisht. Prandaj është aq esenciale që mos të lejohet që plani i Rusisë që të destabilizojë edhe përtej kufive të Ukrainës të realizohet. Dhe për ta parandaluar një plan të tillë, ne duhet të sigurohemi që gjërat t'i quajmë me emrin e tyre. Pra, kush është shtet pro-evropian edhe në vepër, të quhet shtet evropian në vepër, dhe kush është shtet që i shërben interesave të Rusisë në zgjerimin e kësaj influence, të quhet si i tillë. Për fatin e keq të gjithë rajonit, ne kemi parë që nga pushtimi rus në raport me Ukrainën, influenca ruse në Serbi është rritur, prezenca e medjave ruse si Russia Today apo Sputnik e tjera në Serbi është rritur, prezenca e oligarkëve rus në Serbi është rritur, prezenca e agjentëve rus të cilët tentojnë me destabilizu jo vetëm Kosovën, po edhe shtete tjera në rajonin tonë është rritur, prezenca e armëve ruse, madje edhe atyre kineze është rritur, dhe kjo tregon për rritje të influencës edhe politike edhe ekonomike edhe ushtarake të Rusisë në Serbi, dhe kjo, arsyeja pse unë e përmend, është për shkak se ka për qëllim të destabilizoj secilin shtet në rajon. Dhe këtu ne duhet i bashkojmë forcat që ta parandalojmë një gjë të tillë. Natyrisht që ne do donim të gjithë që Serbia të ecë përpara me merita drejt Bashkimit Evropian, por përderisa ata para disa ditësh nënshkruajtën ose po planifikojnë të nënshkruajnë marrëveshje 3 energjetike, po blejnë vazhdimisht armë, ato armë po i shfrytëzojnë me destabilizu Kosovën, Bosnjë Hercegovinën e të tjera, natyrisht që ne jemi shumë të shqetësuar. Elementi tjetër është propaganda dhe dezinformatat ruse, që nga invazioni rus i Ukrainës, ne kemi së paku një trefishim të mjeteve monetare që Rusia i shfrytëzon për destabilizimin e rajonit tonë nëpërmjet dezinformatave dhe propagandës. Dhe edhe këtu kemi nevojë për ndihmën e Bashkimit Evropian që të parandalojmë suksesin e propagandës ruse. Pra, Rusia tenton që ta arrisë influencën, në Kosovë nuk e arrin një gjë të tillë, megjithatë ne duhet të sigurohemi që i gjithë rajoni të mbrohet nga influenca të tilla malinje, sepse influenca e tillë vetëm na çon mbrapa e asesi me hapa përpara drejt Bashkimit Evropian. So on your question concerning the Russian interference, we see that Russia is leading hybrid attacks against democracies. And the aim is to destabilize these democracies. But we have tools. We work with transparency. We can debunk the misinformation. We can unveil the propaganda. And that's what we're doing on a daily basis to the benefit of a whole region. We see that Russia is trying to spread its false narrative without success.
that it is possible for us to stand up with the truth and with transparency and with very clear messaging. So here we are really countering a hybrid attack that Russia is leading against democracies. I've just been in Moldova, and there too we presented the growth plan for Moldova. We're working very closely with Moldova to secure their energy supply, also for the upcoming winter. And in many other topics, we are working very closely with Moldova. So it is important for the people of Moldova to express their choice as a sovereign country, where they see their future. And we in the European Union very much want to see our common future in the European Union with Moldova. Thank you. Faleminderit shumë, me këtë dhe përmbyllim konferencën e sotme për media.